Problemi është se më duket se as francezët vetë nuk e dinë se çfarë do të ndodhë. Megjithatë, unë do të mundohem ta drejtoj diskutimin tim pak më ndryshe. Shiko, ekziston një proverb në shumë gjuhë të botës, ajo çka nuk të vret të bën më të fortë. Ashtu, ne nuk duhet bijem as në disfatizëm, as në pesimizëm për këtë gjë, për gjithë këtë kalvar, të cilën ju me të drejtë e paraqitet në pak rjeshta. A e ka merituar Shqipëria që ta kaloj këtë kalvar? Mbase rruga e mundimshme drejt njohjes është e tillë që duhet kalonte nëpër këto kanale. Ne jemi sot me premtime të pambajtura, me detyra të bëra, por duhet shikojmë përpara. Për një tjetër kalvar sa po folëm dhe ky ishte kalvari Maqedonas. Po, por vetëm që, domethënë, se po hym tek unë nuk e shmang, megjithatë po hym atje duhet të qëndrojmë pastaj. Nëse i bëm të gjitha detyrat apo nuk i bëm të gjitha detyrat, kjo është një çështje që ka vendin e diskutimit. Okej, pyetja juaj me të drejtë është çfarë vjen nesër? Adri e tha. Po shtyhet në horizont objektivi europian dhe madje po venitet. Drejt. Adri tha shumë drejt sepse prandaj dhe them, vetë francezët, ose vetë populli francezët, nuk e di sot se çfarë Evropë kërkon. Ka një përqasje goliste të presidentit Macron, lidhur me një Evropë me rrath. E vjetër kjo, e rikthyer, e rimar rishtas. Nuk e dim akoma nëse kanë vendosur që ta sillin në tryezën europiane këtë propozim dhe ata që janë antarë sot të mund të elaborojnë dhe të pranojnë si një gjë të pranushme për ta apo jo. E ngatron shumë skemën e funksionimit, dhe do të doj shumë kohë që ajo e bën akoma më komplikuar pastaj edhe zgjerimin. Zgjerimin shtyn akoma më shumë në kohë të gjithë këtë problematik, të gjithë këtë shqetësim për cilin ne flasim sot. Pra askërkush sot nuk di të thotë realisht çfarë do të donte Macroni dhe francezët të bënin me Europën. Ndërkohë që kësaj shtohen edhe problemet e tyre lokale. Pra dikush ka zgjedhje lokale, dikush ka probleme me rënjen e popularitetit e kështu me radhë. Në një kohë që kemi një qëndrim tjetër për një vend shumë të rëndësishëm siç është Gjermania, në një kohë që kemi problematikën e Bashkimit Evropian me një ndër vendet më të rëndësishme që tashmë u largua që është Britania e Madhe, dhe në një kohë që kemi edhe qëndrimet me fqinjët tan rajonal. Se me të drejtë u tha që në 10 vjet më parë është diskutuar çështja e emrit dhe Greqia ka vënë veton. Besoj që nuk është në djenin e të gjithve sot që emri i Maqedonisë së Veriut si i till ka ekzistuar mbi tryezën e bisedimeve dhe 10 vjet më parë dhe u deshën 10 vjet negociata duhet të ndrohej një klasë politike e tëra të vinte një tjetër për t'u rikthyer emrin dhe për t'u pranuar si i till. Tani, a është Shqipëria sot në gjendje ta përballë të gjithë këtë ndryshim të mjedisit politik mbar europian apo rajonal, duke pasur edhe problemet e veta të zhvillimit? Ne na duhet të jemi racional, na duhet të mos humbasim në vogëlsira, na duhet të jemi të fokusuar të gjërat e rëndësishme që kemi filluar dhe duhet shkojmë dhe duhet i çojmë në fund dhe këtë ta bëjmë. Jo nëse do të vi një ditë prapërisht as presidenti Macron, me gjithë respektin për presidentin, dhe të thotë shikoj ju i keni bërë detyrat, po duhet bërë edhe ca detyra të tjera, por duhet të bindemi që jemi duke bërë gjën e duhur më spari për veten. Dakor, po kjo duket e gjitha duket sikur Macron pa arritur ca rezultate të vetat, nuk e hap fare dritën jeshile për sa i përket çoftë edhe një përparimi të vogël. Besoj që Macron, pardon Beni, vetëm një sekondë. Besoj që Macron do të ketë një përgjigje sepse do t'i duhet kjo përgjigje dhe presidentit lokale në të cilat ai do të futet në pranverën e vitit që vjen. Dhe do të kuptojmë dhe shikojmë cili është ndryshimi i tij në raport me elektoratin e tij, në raport me partinë e ekstremit të djathtë të Le Penit. Po që për elektoratin dhe për Le Pen, ai do vazhdoj të ushqej idenë që shqiptarët janë rreziku iminent. Po nuk e di se sa do t'i rri kjo gjëra këtij elektorati. Dini pse? Sepse fatmirësisht sot informacioni qarkullon më shpejt se sa politikat apo politikë bërësit dhe shumë shpejt shumë kush do të kuptoj, qoftë edhe në Francë, që politikat e numri azil kërkusve shqiptar është një pikë në oqeanin e gjithë emigrantëve dhe azil kërkusve të një vëndi shumë të masi që është Franca.